kredin shpijim i kun, qeter s'kimi dit, veqiron ka pi gjikit vëmur, rasën mrena, këj shia të të. Shkijet e të, këj shia, shkijet e të. Mërati ka puqin e bordh, para djelve, grrrr, shkijet e të. Para syve tu? Para syve të mi, para qikës më dhe, para progut vetë, ku kemi shku për të derës, shpijës të unë e progut tënë, hakë si ke posë, ku gjusë si ke posë, e shka me i bo atina, ti e që dule piktuhit, e ku forcua vetin, se me pas vetë që tu, s'ke pos forcima, s'ke pos nejtu, na kumë shqiptori, theshin bre këtu sinë mo, kurrë dhe fonë. Tek terti i përlojti Amerika, i përlojti ushtria ju, një atë shivë nënë dhe i mërthej. A tu kanë dhimë djemët edhe burë edhe një pa që jenë shku për këtë kësë? Oj, jo bre birë, s'mu kanë dhimët, me si u bon liri, s'mu kanë dhimët, se për liri jenë shkuë. Gjak, pa luft nuk kodje ljenë. Edhe Clintoni kërë orë në Kosovë, pe Kosovë, se ka shku në Shkupe, ka gëzuë në rëdin, e ka gëzuë thmin, i kumpon, televizor, ka kanë mo, zemra jeme qatë herë orë në vend, edhe asë më kanë dhimë djemët, asë një për të asë kërkosh. Edhe shak edhe një. Gustin, kush të ka falë, Gustin? Gustin, ma ka pru një mëtër Amerikane. Oh. I bojt fola me miliona hera sojna, edhe kejtve, edhe 4 vetjen kun Amerikanë, edhe ata kanë fola për i meje shumë, Clintoni kohë, sa krejt bëta që kohë Clintoni kohë. Ja kanë bo bursin Prishtinën në mujë shkoj e vizatej, nuk mujë mu më dëruë për jasaj kënonë që shku kur ka shkuat. Kër i ka gëzuë të përpën tënë edhe thmijën në tënë kër i ka gëzuë. Se shkohë s'fat me lënë, sëndë zëti s'fat me lënë. E rëndë ju, e shpurë strëklin, janë zurë të rëjtë, edhe Amerika ja qitë nënën edhe shkohë.